përshëndet të gjithë të dashëm, jemi Mikesha. Sot do doja të tregoja të të cilën një recetë që ka qenë shumë e dashur gjatë kohës së fëmijërisë time. Do sa dhe tuaj. Në Tiranë e njohim emrin Tallator, nuk e di të njihet në trevat të tjera të Shqipërisë, nëse e dini ma thoni. Ndoshta nuk e kuptoni çfarë është ky Tallator, gjatë kohës që shpjegoj, ndoshta e dini. Mbasi ju kujtohet. Atëherë, tu kam marr një kosë gjysëm nga ky kosë që është i trash. Që duhet ta hollojmë. Ndoshta në Shqipëri janë ato kosët e lufrës, më duket që janë tamam për këtë, se s'ke nevojë ta hollosh, po këto të Greqisë, të kosët grek, siç e dini. Kosi grek është i trash, edhe do pak hollim, nuk mund ta bëj. Tani kjo është metoda ime, ose ka lloj metode, lloj metode të tjera, po unë do bëj këtë metodën që më risjell ato në vitet e fëmijërisë. Pra kjo është, me sy shikohet konsistenca, është e mirë apo jo. Në regu, do t'i hel pak kastravecin. U zakonisht nuk e grije, po për efekt video e bërat të grirë, po e bëj copa copa, se i dua më pëlqenë këtë ndjej copa copa. Po për efekt video e bëra këtë të grirë. E trazojmë edhe këtë. Kjo varet nga shija jua, si e doni, doni me shumë ose me pak, unë dua me shumë kastravec, nuk e dua me pak. Jedhem një thelbi udhër. Edhe kjo varet tani nga shija tuaj, po e keni shumë qef udhër, mund të jeni edhe më shumë. Në qoftë se doni të shtypur, mund ta shtypni. Janë gjitha preferencat e gjithë secilit. Do t'i jedhim 2-3 luga vaj. Jo dhe pak më shumë. Tani, në sot, era parë, dje bleva një këtë kripën e Himalajave. Doja ta provoja se thonë që është e mirë. E hapa, po nuk e hapa, doja ta tërgoja, ta shikoja shumë e juve se si është. Ndoshta njeri se ka parë. Kjo është kripa roz, që thonë kripa roz e Himalajave, nuk ishte shumë e shkret, 1 euro gati i gjitha. Ka me vërte në gjyrën roz. Ja si që shikoni, ka me vërte në gjyrën roz. Dhe thonë që është shumë e mirë, më e mirë se kjo kripa tjetër, se nuk të le ato veturirat e veshkat, ja kjo është. Po thonë që duhet kemi dhe kujdes, nuk duhet edhim që asë të mëdhaj, se është shumë e kripur. Do të hedhim pak, për shumë. Po provoj 2-3. E bëtoj. Shumë. Nuk e ditemi për rezultate, se të duhet të shkrijet kripa. Këto do t'i kustrapa tje. Në qovë se në të pak mirë, ja kjo është, roz. Po i bëj dhe reklam kripo, së tani këti markës, të markës kjo. Nuk e ditë të markës. Nese, po e provoj. Kjo është edhe receta ime e Tallatorit. Mund ta hani në dark, dhe për në dark ajo gjithmonë, edhe tani ka filluar ta hani në dark. Edhe ju bëftë të mirë. Unë erza nuk hell, nuk e di në qoftë të hidhet apo jo, unë gjithmonë kështu e mbaj mend që bëja. Në qoftë ju pëlqeu, ju bëftë të mirë. Edhe ridigjojmë në një recetë tjetër të lehtë.